Bashkëluftëtar të Mujdin Aliu të ishushtar të UÇK-s dhe misafir të tjeri bën homazh këtij dëshmori të kombit. Në përvjetorin e rënjes së tij heroike në koshare të Kosovës gjatë thyrjes së kufirit të shqiptarëve shqiptar. Nga bashkësia lokale e Përojt thonë që ndjehen krenar për veprën dhe idealin e bashkëvendasit të tyre, kurse rrugtimin e tij e vazhdojnë edhe gjenerata të tjera po nga ky fshat. Ne fshatarët e Përojt jemi krenar dhe mburimi që në gjirin ton lindi dhe u rrit një djalosh si Mujdini, por jemi edhe shumë të sigurt se Mujdina kemi plot edhe sot ndër ne që mund të mos i njohim, por që janë po aq të gatshëm të flijohen për atë dheun. Kjo dëshmua veç mas në luftën e vitit 2001, kur të rinjtë e Përojt nuk hezituan të dëshmojnë se amaneti Mujdin Aliut dhe porosia e babqërimit nuk kanë përfunduar në këtë rajon. Lavdi dëshmorve. Për vjetorin e rënjes heroike të dëshmorit të kombit të Mujdin Aliu e shënuan edhe shoqate veteranëve të luftës, UÇK dhe institucione të ndryshme. Ai ishte i vetmi djalë i cili e bërë historinë e kombit dhe hyni thellë në zemrat tona dhe është i pandashëm këdo që ne ndodhemi dhe veprojmë. Si vazhdimësi për të rujt amanetin, emrin e ti, për të mbajt frymën e ti sa më të freskët, në mesin ton, ne vazhdum punën për përgatitjet në luftën e 2001-shit dhe vendosëm emrin e këtij luftëtari duke besu se e meriton të ngritet në nivelet sa më të larta. Obligimi dhe detyrimi i shokve mbetet të realizojmë amanetin e tyre. Lavdi Mujdinit, lavdi gjithë dëshmorëve të atdheut. Rektori Universitetit Shtetëror të Tetovës së Vullnet Ameti potencoi rëndësinë e dëshmorëve në ngritjen e këtij tempulli të diturisë. Vepra më e madhe e dëshmorëve është Universiteti Shtetëror i Tetovës, fal kontributit të tyre dhe gjakut të tyre dhe idealit të tyre që ne sot frymojmë lirshëm, që ne sot e kemi universitetin tonë. Kryetari i komunës së Tetovës Tut Arifi theksoi se ky institucion do vazhdojë t'u jap mbështetje familjeve të dëshmorëve. Tani më 2 vjet komuna e Tetovës për kujdeset për 38 gra dëshmorësh, të cilat unë personalisht dhe të gjithë ne jemi angazhuar që të jenë të përkujdesur ashtu që asnjë grua dëshmori të mos jetë në situatën që të kërkoj për veten e vetë. Për arsye se sot të jesh dinjitos, do të thot të respektosh të kalumen tënde, të respektosh ata të cilët kanë dhënë dhe kanë sakrifikuar jetët e tyre. Dëshmori i kombit Mujdin Aliu ra heroikisht më 14 prill të vitit 1999 në luftën e Koshares, kurse varimi i tij u bë më 18 prill të po të njëjtit vit në varezat e Përojtë.